O, qefi, qefi është jetë. Se jom në kam tjerë edhe më prun një video tujën të këtyne porthaleve tona, e kupton? Tashti sa të kthehem nga Fieri, do t'ju tregoj të fortit e mi opinionit publik për të kuptu opinioni publik se sa llum, se sa plera, se sa fundrina jeni ju. Porthalet e Shqipërisë që helmoni kombin shqiptar nga mëngjesi deri në darkë. O porthale, në darkë do t'i tregoj opinionit publik se kush janë të fortit e Rozafës. Okej? Më prisni në darkë kur të kthehem Fish City. Përshëndetje organit më suprem të të vërtetës shqiptare, jeta është qef. Tashti, si që thash, më falni se me pluhun sa kam marrë nga kantieri, po thash publikisht që do dal edhe do mbaj qëndrim. Këta or zotni jonë të fortit e Rozafës. Këta venosin rregullin tek Rozafa. Shikojeni si jonë, mosha mesatare 24 vjeç, të mosha të ligat, hiqni çik kapelet, hiqni çik kapelet. E, qesi çik para kamera? E, janë thy dhomët nga rrafjet. Doni me pa atë autorin e krimit, ja tregojme? Ha? Ta afroj çik Osmanin. Osman, veç i dy fjalë, si që puna, po merr me të qesh me mos se s'ke bo faj, Allah. Ja më që faj. O Allah, s'ke bo faj. Or sa t'jetë Gjergj Luca, ta mori vesh gjithë kamerat, që me mira njerëz që kanë investu për Rozafën, për kështjellën e Rozafës, unë nuk ju shloj, o vlla, të tallin p***in ata me ne. Tash dy fjalë, thuj, tu qesh. Ky s'është rasti i parë. Po? Që ne na shajnë, po erdhi moment kur shanë familjen. Po kemi edhe ne fije dinjitet, vi tjetri ke puna mund të më shajë edhe më gjuj. Po, ma. Po ju shpjegoj diçka organit suprem të drejtësisë dhe të vërtetës shqiptare. Ore zotni, gërthasim ne për ushqimin. Ajo zonë atje, ajo rrugë, është në karantinë. Aty kalojnë punonjësit që futen brenda nëpër fabrika. Dhe ne kemi një rregull rigoroz me të gjithë tabelat, gjithandej, që nuk i lejojmë njerëzit futen gjatë ditëve dhe gjatë orareve që ka prodhim. O shumë, Osman? A është kështu apo s'është kështu? Ha? Po. Tashti Kur ka me hangër në lokal, edhe të shkosh mbi klient, edhe të shkosh në kuzhinë. Pa, ne tash eksakt, mos fol më. Ta që ke mend që unë se kom ditë këtë pjesë. Tashti, një gjoni këtu. Ne i lem njerëzit të shëtisin, të rinë bashkë me ne, të lozin bashkë me ne, të lodrojnë bashkë me ne. Unë kam i thirrje se nuk rrit dot pa gërthit, apo jo, Osmona, ha? Rrit dot pa gërthit? Jo. Tashti, o ju parlamentar, që ju kemi çu në parlament, e kemi luftu për ju me na pastru llumin e Shqipërisë. Pse mër zotnit në rum, na lini ne, të na boj pis, llumi i port haleve, i haleve të Shqipërisë, në qoftë se ju nuk e çani kokën dhe thoni çudia zgjat 3 ditë, ne punojmë për fytyrë, ne punojmë për dinjitet dhe nuk mund të lejojmë dot që këto hale të hedhin vrer mbi ne, të rrejnë, të sajojnë, sepse kemi 35 vjet që punojmë, që investojmë për ta majtë këtë emër. Edhe turp për ju. Edhe i gjotë, lutem afrohu çik. E, po merruni me mu, më vlla. Merruni me mu se ma keni bo faqen sholl. Po qa doni me këta njerëzit e mi, mor? Po shimur sa të mirë jonë. Qeshim edhe herë tjetër? E, jepeni, duhet ta japin a jeta shqip. Jepeni këtë prononcim se unë do t'ju jap ju. Hajde.